أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلندرويم الله عز وجل أتى فلندرويم ذوتم بريتي فاليا ذنديم كركويم صلوات يا برسيل محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشم شوكة وتتي بسنك ذن بجيث أتا تسلة تنديك روغن تي دارين ديتنا كياميتد. ثوت الله عز وجل نكوراني كريم، وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. تندرور لزر تربركتوم إن شاء الله تعالى لذي مدسا ويبرا تليه تبر بسمتارين تسلتنا كترغور بيغمبري صلى الله عليه وسلم تسلت ويبرا يان شكاك پر هيري نجنة كورسا انترسيمي يون أبسولوت أنشت باش që të arrim kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall dhe të Allahu Azza wa Jall të na bëjë prej banorëve të tij. Allahu Azza wa Jall tha në Kurani Kerim dhe ja pra kjo është gjenneti i cili është warithie trashigue për juve banor të gjennetit si pasoj apo si shkak e asaj që ka kini vepru. Të ndëruar lezër, Allahu Azza wa Jalla ka cek jo vetëm hyrje në gjennet, po ka thonë edhe disa vendet të trashiguara në gjennet. Po shkak se gjdo njeri në këtë dunja i ka di vende të kryuara nga na Allahu Azza wa Jalla. Një vend në gjennet dhe një vend në gjehenem. Dhe gjdo besimtari që lihin në gjennet e trashigon gjithashtu edhe vendin e atyre njerëzve cilët kanë hy në gjehnem. Pra ta dhe thot Allahu Azza wa Jall dhe këto janë gjennetet të cilët i keni trashiguar si pasoj e veprave të mira që ka i keni bon. A thu valë cilët janë ato veprat mira të cilët duhet besimtarit i ban në mënyrë që të bonhet banor për i banorve të gjennetit. Ja pra, insha Allahu ta'ala, do t'i cekim disa cilet në ka të reguar për nga meri sallallahu aleyhi wa alihi wa sallem, veprat e leta, por shumë të rënsishme. An Jabir ibn Abdillahi radiallahu ta'ala anhu, kale Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallem, men mate la yushriku billahi shay'an dekhal al janna, kush vdes dhe duke mos i bon Allahut Azza wa Jall shirk, ai do të hyjë në xhennet. Wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Dhe ai i cili vdes duke i bon shirk Allahut Azza wa Jall në ibadet do të hyjë në xhennem. Rawahu Muslim. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-jannah. Kush o fjala e fundit e daljes nga kjo bot me fjalen la ilaha illallah, ai do të hyjë në gjennet. Gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men shahida an la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhala al-janna. Ai i cili e thot kët fjalë thot me sinqeritetin më të lartë, e cila i del nga zemra e tij do të hyjë në gjennet.
Pra të ndëruar lezer, thënja e fjales e teuhidit, thënja e fjales e dëshmis, se nuk ka të adhuruar me merit tjetër posa Allahot Azza wa Jall, anë shkak e hirjes në gjennet. Por se kjo, për nga meri sallallahu alai sallem po të regon, se aji i cili e thot fjallin e fundit. Dhe nuk ka mundësi të thot fjallin e fundit, fjallin e dëshmis, për vetë se aji i cili ka vepruar mrena regula dhe kusheve të kësaj fjallet gjatë gjithë jetës se ti. Gjatë gjithë jetës se ti. Gjithashtu, prej vejprave që ka e në shkak me hinë e gjennet, dhe të knashurit me Allahun Azza wa Jall si Zotë. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, men kale raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallem nabijen, wa rasula, dekhal el gjenne, au wajabat lehu el gjenne. Kush thot se, zoti im është Allahu, për nga meri im është Muhammedi aleyhi salatu wasallam, dhe feja im është islami, thot, dhe të hije në gjennet. Dhe të hije në gjennet. Gjithashtu, thot, për nga meri sallallahu aleyhu sallem, men kale hine jesma'u l-muedhin, kush thot, kur të ndëgjën muezzinin të ethire zonin, është hëduen la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu aleyhu sallem nabiyen wa rasula, gufira lehu dhembu, i falin ati me katët. A thuva alkur duhet thonë këtë fjalë, fjala ma e vërtet e djetarve është, kur muslimoni apo kur muezini të thot, eshhedu enne Muhammeden Rasulullah. Thonjën e dytë, për cjellë si pra e thot këtë dua, thot ua ene eshhedu en la ilaha illallahu wahdahu la sharikele, wa enne Muhammeden abduhu Rasuluh, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam nabinu rasula dhe ti falin ati me katët edhe bohën prej banorve të gjennetit. Hifdhu l-lisani wal farj dhe për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam men jadmanu li ma bejna lihjejhi wa ma bejna rijlejhi admanu lehu l-gjenne. Aji qëri thot ma garanton thot gjuhun e ti që mës të përdorë, thot, këtë mjetë në haram dhe pjesët intime, thot, për nga meri sallallahu aleyhu sallem, ati ja garantoj gjennetin. Ati ja garantoj gjennetin. Gjithashtu në dashur lezer prej vejprave të lejta cilët në ka të reguar për nga meri sallallahu aleyhu sallem, se janë shkak për hyrje në gjennet është edhe duaja pasit marë mi abdest. Thot për nga meri alihi salatu e selam, ma min kum min ahadin jetë wadda el wudu, thumme jekulu eshhedu en la ilaha illallahu wa enna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Thot, kushe thot këtë dua pasi që ta merë abdestin. Pas taj thot, wa ukra jërfau biha el abdu, futihat lehu abuabu l'gjennet e themanje. Thot, i hapën ati të dyrë të gjennetit. I hapën aty të dirt e gjennetit. Gjithashtu prej veprave të ndëruar lëzër, është edhe ruajtja e kohëve të namazit në veçanti kohës së mëngjesit, namazit të sabahit dhe namazit të ikindis. Thot për nga meri sallallahu aleyhu sallem, men sallel bërdejni dhe khalel gjenne, a i qili i falë di kohëna bërdejni të cilët janë të ftohta, pra dhe të hijen e gjennet. A i që lirun këtë kohë, dhe me thënë ashtu si që ka ordnue për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, pra me reglat e saj. El muhafadhatu ale salawat, ruaj që gjithashtu e kove të namazit, thot, an handhalete ibn Rabi et Temimiju, radiallahu anhu, kale se mi'to Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallem, men hafadha ale salawat il khamse, ركوعهن وسجودهن ومواقيتهن وعلم أنهن حق من عند الله دخل الجنة. تطأيت لتطيرون بسكوت نمازد جثاشتون ذا
rukun dhe sejgjën dhe kohët janë të përkryera dhe din se kjo është hakja Allahut Azza wa Jall ka për të hyrë në gjennet. Gjithashtu në qiraatu ayatul kursi, dubri kulli salatin, me lezu gjithashtu ayatul kursin pas çdo namazi, pas çdo farzi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qaraa ayatul kursi dubra kulli salatin ma bainahu wa baina an yadkhula al jannata illa an yamut. Thot mes ti dhe gjennetit është vetëm pengesa se a i duhet të vdes. A i cili e lexon ajetul kursin pas çdo farzi, thot mes ti dhe gjennetit është vetëm vdekja. Ja pra këto janë disa veprat e leta për gjutet tona të ndëruar, por janë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë se këto janë veprat shkak për të hyrë në gjennetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej veprave është sejidul istighfar, pra zotëriju e istighfarit. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a i cili e thot këtë dua, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdike wa wa'dike ma stataat, audhu bike min sharri ma sanat, ebu leke bi ni'metike alaje wa ebu u bi dhembi, faghfirli fa innehu la jaghfiru dhënube illa ent. Këtë dua pra, në mëngjes dhe vdes në adit ka për të hyrë në gjennet. Dhe ai cili e thot në mbrëmje dhe vdes në atë natë ka për të hyrë në xhennet. Ja pra, disa sekonda të ndëruar ta thuash një dua dhe një lutje apo ta bësh një veprim aq lehtë dhe të shpërblesh me xhennet, kjo mëshira e Allahut Azza wa Jall, çka neve nuk na mbetet tjetër vetëm se të veprojmë. Vetëm se të veprojmë me këto këshilla. Prej veprave gjithashtu të dashur el muhafadhatu ala dhikri ba'da salati wa qabla an-nawm, gjithashtu nga veprat që janë shkak për të hyrë në xhennet është edhe dhikri pas namazit. Pasi ta falmi namazin, munal në atë vend dhe me përmend Allahun Azza wa Jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khaslatani aw khallatani la yuhafidhu alayhima 'abdun muslim illa dakhala al-janna. Huma yasirun wa man ya'malu bihima qalil. Thot janë di veprime çka nëse i ban muslimani robi Allahut azza wa jall, thot ai do të hyjë në xhennet. Cilat janë ato? Thot pas farzi, nëse thot 10 herë subhanallah, 10 herë alhamdulillah dhe 10 herë Allahu akbar, thot ka për të hyrë në xhennet. Kto thot bojn thot 150 herë nëse i përserisim 5 herë në ditë. 5 herë në ditë, thot 150 herë, thot në gjumë, ndërsa në mizanin e Allahut ditë në kiametit, 1500 sevape i shkruhun ati. Gjithashtu, thot për nga meri sallallahu a.s. thot aji cili e thot dhikrin, pas, para se mera me flejtë, 34 herë, subhanallah, 33 herë, elhamdulillah, 33 herë, Allahu akbar, thot ka për të hyrë në xhennet dhe këti i regjistrohen sikur që i ka bën 1000 të mira. Prej veprave gjithashtu të ndëruar është edhe pasimi i rrugës pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Thot gjithë ummeti im do të hyjë në xhennet përveç atij që i refuzon. Wa men eba, dhe i than, ja Rasulallah, cili refuzon që të hinë e gjennet? Tha, men e ta'ani dhekhal e gjennet, wa men asani dhekhal e na, fekad eba. Thot, aji cili me bindet mu dhe me ndjek, aji dhe të hinë e gjennet, dhe aji cili refuzon, pra ka refuzuar që të hinë e gjennetin e Allah subhanahu wa ta'ala. Prej veprave gjithashtu të ndaruar, as sabru inda lë musibe, anë që të bojmë sabër në kohën e sprovave. Në kohën ku Allahu Azza wa Jall të sprovon, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith kutsi nga Allahu Jalla Jalalu, idha butiliyat 'abdi bi habibatayhi fa sabar 'awadathu minhuma al-janna yuridu 'aynayhi. Thot ai cili sprovohet, nuk sprovohet robi im besimtar, thot me marrjen e dy syve, pra me marrjen e shikimit te me marrjen e dy të dashurve të tij, ka thujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ban sabër
dhe llogarish për blimin të Allahu vetëm se ka për të hirë në xhennetin e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu el ihtisabu inda faqd el ahbab. Gjithashtu edhe me bon sabër dhe me shpresu shpërblimin e Allahut azza wa jalla atëherë kur të godet do një vdekje dhe musibet në shtëpi apo në familje. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qala lil niswati min al ansar, ju tha disa prej grave të ansarve, la yamutu li ihdakun thalathatun min al walad fatahtasibu. Nuk ju vdes dikush di apo tre fëmi prej juve dhe ban sabër pastaj illa dakhalat al janna, përveç se ka me hinë në xhennet. Edhe i tha njëna nga gratë, ja Rasulullah, edhe nëse onsh pra dy, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra edhe nëse janë dy, edhe nëse janë dy. Gjithashtu të nderuar, prej shkaqeve të hyrjes në xhennet është edhe mësimi i emrave të Allahut azza wa jall. Mësimi i emrave të Allahut xhalla xhelalu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith, Allahu azza wa jall i posedon 99 emra. Kush i mëson ato? Kush i mëson thot ato? Dhe pastaj i kupton. Dhe pastaj ban dua me ato emra. Ku të bëjnë dua, për shembull, i përmend emrat e Allahut për atë çka lutet. Nëse lutet për rizq, thot ja Razzaq. Nëse lutet për Allah me mëshiru, thot ja Rahman, ja Rahim, ja Ghaffar. Pra i përmend në dua emrat e Allahut pas kuptimit. Dhe pastaj vepron thot me këto emra. Allahu Azza wa Jall, si vepron me këto emra? Allahu Azza wa Jall, pra al-emri ti është al-basir, ai i cili pra shikon çdo send, as-sami', ai i cili ndëgjon çdo send, pra ai nuk vepron diçka të ndaluar për shkak se e di se Allahu Azza wa Jall më shikon. Dhe nuk fol diçka të ndaluar, qoftë edhe në vetmi, qoftë edhe me shokun e tij për dikën tjetër, për shkak se thot Allahu më ndëgjon. Pra vetëm thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm se ka me hi në xhennetin e Allahut subhanahu wa taala. Emrat e Allahut xhalla xhelalu të nderuar 99 emra, mundet mi bon hifz, mundet mi memorizu çdo njeri nga muslimanët. Edhe me vepru me këtë hadith, të nderuar muslimani, edhe nëse e merr një hadith apo dy hadithe apo tre hadithe dhe mundohet me vepru me përkushtim me ato hadithe me qëllim që Allahu azza wa jall në vërtet të jap xhennetin e Allahut xhalla xhelaluhu, në vërtet ai besimtar ka me përfundue me një përfundim të mirë dhe shpresohet se në vërtet ka me fitu xhennetin e Allahut subhanahu wa taala. Po shkak se vjen fjalë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ato janë kon sikur ne njerëz, por dallimi nga ne është se ato i kanë marrë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me bindje. Momentin kur e ka thonë këtë hadith, ata ju kanë përkushtuar sikur që kanë ardhur në hadithe të ndryshme. Sahabiu thotë, wallahi kur nuk e kum lënë thot një vepër, një këshill që ma ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe shpresoi ndoshta se ajo vepër do të jetë shkak e hirjes teme në xhennetin e Allahut. Pra secili nga ne do ta zgjedh nga një hadith, edhe në të vepron gjatë gjithë jetës së tij, me shpresë se vetëm Allahu Azza wa Jalla e din jetën e tij. Ja jep besën Allahu Jalla Jalalu, ja Rabbul Alamin, s'ka me lënë këtë hadith, ka me vepru gjatë gjithë jetës me këtë niyet dhe me këtë qëllim, në mënyrë që Allahu Azza wa Jalla t'ia jep xhennetin e Allahut. Se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe premtimi i tij është hak dhe i vërtet. Ai s'ka fol nga hamendja e tij, ka fol vetëm nga ajo çka e ka inspiruar dhe i ka zbrit nga Allahu Jalla Jalaluhu. Për ata këto hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë vlerën të nderuar prej atëherë sikur atë ditë kur janë thonë deri në ditën e kiametit. Por vërtetimi i kësaj është ai i cili pra i beson kësaj dhe e vepron me të. Për ata thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith tjetër, gjithashtu nga veprat të cilët e bojnë besimtarin me hinë në xhennet, është thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, ai i cili vjen ditën e kiametit i distancuar nga këto tre veprime. I distancuar nga këto tre veprime. Ka thonë, cilët janë ato? Ka thonë el kibr, mendjemasia. Ka shku të Allahu Azze o Gjell pa mendjemasi. O koni kujdesëm gjatë gjithë jetës e ti. Ka thonë e dita el ghulul. Ka thonë vjedhja e plaçkës e luftës dhe lojeve të saj që ka hinë në librin, në kapitullin e fikhut. Që ka i përshin pra. Që ka e merë një pasuri me vjedhje. Gjithashtu apë kuton dhe e treta ka thonë, është ajo pasuri pra e dejnë borgji, a i qili vdes me këto tre veprime, e rezikon gjennetin e ti. Pra ta në thotë përnësëm, a i qili vdes të i distancuar dhe i pastruar nga këto tre veprime, ka me fitu gjennetin e Allahus përna u ta'ala.
Pra të ne është e përha për vetëm borgji. Është borgji dhe vërtet, mirë për janë edhe dy tjera. Aji që li vdes me kibër, me medjemasi, dhe aji që li vdes gjithashtu me marje në pasurive, hakëve të tjera. Pra aji që li vdes me këto veprime, pra rëzikohet. Pra ta në me thonë, aji që li thot borgji e merë një borgj, edhe vdes në ndëruar. Aji që li e merë një borgj, me qëllim që une kur duhun e muj me e këthi, edhe ka mundësi me e këthi, dhe vdes e zinë këtë gjendje vdekja, pra aji i rëzikohet gjennetja Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu nga veprat ndëruar, mësa zgatëmi ma shumë, nga veprat të cilët të ndihmojnë besimtarin me hinë gjennetin Allah subhanahu wa ta'ala, është edhe të vepruarit e gjdo khajri dhe të qenurit besnik me Allahun dhe me njerëzit u akullu qauli hadha, u astagfirullahi li u lakum, u alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, u salatu u salamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. غاوي براتيلت يان شكاك تهيم نجنت جيثا شتون تندروار لزر الصدق في كل شيء تي شيء سينشيرت ذا بسنيك نجدو جون ثوت بيغامري صلى الله عليه وسلم إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ثوت فرتيت ثوت سينشيريتيتي ثوت شبيه نفي براتيميرا دسا في براتيميرا ثوت te drejtojnë drejt gjennetit Allah të azze o gjell. Dhe u e inë në rrëgjule dhe jasë duku hatta ju këtebe indë Allahi siddika. Dhe njerë ju nuk vazhdojnë pra që të jeti sinqert, vetëm se deri sa të shkru të Allahu azze o gjell pre ati njerëzët e mirë. Dhe pastaj thot, më të vërtet u e inë lë këdhibe, jehdi ilë lë fujur, më të vërtet thot, nga njëshra thot, e shpije njerë ju në vepra të këqia, u e inë lë fujura jehdi ilë në narë, nërsa vepra të këqia përfundojnë në zjarën të gjehenemit, wa inna rrajule le jek dhibu, hatta ju këtebe inda Allahi këtë dhebe, dhe nuk vazhdojnë një njeri me gënjë, deri sa të shkruhet të Allahu Azza wa Jall, nga ata të cilët gënjen dhe rrejnë, dhe nuk ka dishim se gënjen shtrat ndëruar lëzër, është nona të këqiave, për shkak se këtë vepra të këqia i lidhen me gënjen shtrën, me gënjen shtrën. Pra ta i cili e mësën gjuhun e ti me rejnë dhe me gënjë, a i mundet që ti banë, mundet të banë gjdo veprim tjetër, për shkak se a i mbrohët në përmes kësaj këti veprimi. Pra ta dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë se në vërtet gënjeshtra që shpi në veprat e këqija. Mirë po ta dini se veprat e këqija për fundimin e kanë në zjamë të gjehnemit. Wa kulu kauli hedha, wa stakfurullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimi salat.